Dema pasi ka detaje të reja nga rrahja e kuzhinierit 39 vjeçar Indrit Çelëngjër, që ndodhur vetëm pak ditë më parë në fërsi të zonës Fushkrujës. Kjo është edhe një video që është publikuar nga se çfarë ka ndodhur. Sokol, Mirdita, jemi së bashku. Çfarë detaje mund të përcjellësh? Ku e ka zënë fillën ngjarja ndodhur 2 ditë më parë? Po andi përshëndetje, në fakt ngjarja që ka ndodhur pra mbrëmjen e së shtunës, ku dy persona 24 dhe 26 vjeç rrahen brutalisht kuzhinierin Indrit Çela në zonën e Urës së Gjolës në afërsi të Bubqit, në fakt duket se zanafillën e saj e ka disa muaj më parë. Më konkretisht rreth 5 muaj më parë ka qenë zënka e parë midis dy vëllezërve dhe disa personave të tjerë. Më konkretisht bëhet fjalë për kunatin e kuzhinierit Indrit Çela, i cili bashkë me një person tjetër dhe me praninë e Çelës kanë rrahur pra fillimisht dy vëllezërit Donald dhe Ernest Luka. Burime nga policia bëjnë me dije se shkaki këti konflikti pra fillimisht ka qenë një parakalim i gabuar i njërit prej personave, çfarë ka degraduar fillimisht me një debat verbal dhe më pas ka patur edhe rrahje midis tyre. Në fakt, sipas zbulimeve policore, kuzhinieri Çela duket se nuk ka patur një rol kryesor pra në zënkën e parë, por shkaktari kryesor dyshohet se ka qenë pra apo autori kryesor dyshohet se ka qenë kunati i tij dhe personi tjetër me të cilin ka qenë i shoqëruar. Pra, Çela ka qenë thjesht i pranishëm në këtë zëngë dhe siç duket nuk ka patur pra rolin kryesor. Gjithsesi, përgjatë këtyre muajve, sipas zbulimeve nga policia, ka patur edhe disa zënka të tjera midis autorit pra të ngjarjes, kunatit të Indrit Çelës dhe personit tjetër, dhe deri në ditën kur është vendosur pra që të rrihet brutalisht edhe kuzhinieri Çela. Sipas zbulimeve nga policia, dy vëllezrit Luka kanë patur informacione të sakta se Çela do të lëviste në ato momente pranë vendit ku është ndaluar, është ngritur pra prit dhe është rrahur brutalisht me leva dhe me mjetet të tjera të forta, siç në fakt janë publikuar edhe pamje të sherrit. Nga ana tjetër, kur policia ka arritur pra të zbardh sherrin në fjalë, fillimisht në fakt Indrit Çela nuk ka treguar pra në lidhje me rrahjen, pasi ka pretenduar se bëhet fjalë për një makinë të cilën e ka përplasur dhe më pas është larguar nga vendi i ngjarjes, por e vërteta ka qëndruar ndryshe, pasi policia me disa metoda speciale ka arritur të identifikojë dy personat të cilit kanë arritur pra që të rrahin në mënyrë brutale Çelën. Pas një kontrolli në banesën e tyre në Derven, fakt kanë shkuar për t'i arrestuar për shkak të këtij sherri, ata kanë mundur të zbulojnë edhe një shtëpi bari në banesën e tyre dhe është arritur të arrestohet vetëm Ernest Luka dhe babai Lesh Luka, pasi vëllau i tjetër, pra 26 vjeçari Donald Luka nuk është gjetur në banesë dhe është shpallur pra në kërkim. Sokol, tani zëna filla, domethënë mes vëllezërve Luka dhe kunatit të kuzhinierit Indrit Çela, me cilën ata kanë pasur gjatë kësaj periudhe 5 muajore edhe një tjetër konflikt. Po nuk e di tani pse në një farë mënyre e ka psuar kuzhinieri Indrit Çela, sipas këtij varianti, sipas këtij versioni. Do të thotë që Indrit Çela ata i ka njohur, sepse kur ka shkuar në spital ka dhënë një version që ka bërë aksident me makinë, nuk ka treguar le të themi të vërtetën çfarë ka ndodhur. Dhe nëse ata kanë pasur informacion eksaktësisht, domun pse kanë qelluar në drejtim të kuzhinierit dhe jo të kunatit tim me cilin kanë pasur konfliktin kryesor? Në fakt, në marrin e parë në pyetje që është bërë pra Indrit Çelës, ai në mënyrë kategorike ka kundërshtuar pra të jetë rrahur nga persona të tjerë, por gjithmonë sipas versionit të tij ka qenë një makinë e cila e ka përplasur. Sipas zbulimeve nga policia, akoma nuk është marrë për herë të dytë në pyetje dhe deri në momentin që flasim vjen të jetë në fuqi versioni i parë i tij. Në orët dhe në ditët në vijim për të ketë një marrje tjetër në pyetje, pasi këtë radhë Indrit Çela do të përballet edhe me faktet, çfarë normalisht ka edhe një video e cila tregon qartësisht se ai është rrahur brutalisht nga dy vëllezrit. Ndërkohë mbetet e paqartë pse Indrit Çela pra është pikasur nga ana e dy vëllezrëve për të rrahur brutalisht dhe duke ditur që sipas zbulimeve nga policia, ai nuk ka qenë motivi kryesor i rrahjes së ndodhur 5 muaj më parë.
Gjithsesi, patjetër që sipas policisë, ajo çfarë ka deklaruar pra Ernest Luka në polici, ai ka pretenduar se dhe ka pranuar pra autorsinë e ngjarjes, është shprehur se un kam qenë bashkë me vëllain që kemi rrahur brutalisht në dritë qelën, ka treguar edhe për ngjarjen që ka ndodhur pra rreth 5 muaj më parë, por nuk ka dhënë detajet e tjera, çfarë në një farë forme nuk ka pranuar të plasë në mënyrë të plotë mbi detajet e plota. Gjithsesi, burime nga policia shprehen se kanë dyshime të forta se gjithçka ka ndodhur pra për këtë ngjarje të ndodhur 5 muaj më parë pikërisht për një parakalim të gabuar. Në fakt, duhet teksuar fakti që përgjatë këtyre 5 muajve, 5 muajve vëllezërit Luka dhe personat e tjerë të cilët kanë qenë të përfshirë, pra kunati i tij dhe personi tjetër, janë rrahur disa herë me njëri tjetrin. Pra siç duket kanë qenë hesape të palara që prej përpara 5 muajve në Indrit Çelën dhe siç duket është vendosur pra që të dilte, që të dilin në për ta rrahur brutalisht, siç në fakt është pareve nga pamjet të cilat qarkullojnë edhe në rrjetet sociale, duke goditur me mjete të forta në pjesë kyçe, si duke filluar nga koka, apo edhe pjesë të tjera të trupit, çfarë ka sjell jo pak dëmtime për Indrit Çelën. Gjithsesi, versioni i tij deri në këtë moment për ngjarjen mbetet akoma i paplot, pasi në marrjen e parë në pyetje ai e ka kundërshtuar kategorikisht dhe pritet që në një seancë të dytë edhe në praninë e prokurorit të ketë ndoshta një version ndryshe nga ajo çfarë ka deklaruar, pasi do të përballet me provat e pakundërshtueshme filmike të cilat do t'i vijnë përballë. Shkolle, diçka të pjesë për gjendja shëndetësore 39 vjeçarit, si paraqitet, sepse në ato pamje që ne shohim, le të themi vëllezërit Luka kryejnë në një farë mënyrë rrahje brutale me sende të forta. Në fakt, sipas burimeve policore, bëhet fjalë për rrahje relativisht brutale, në fakt ka disa fraktura të shumta, si në pjesën e kokës, ashtu edhe në pjesën kryesisht të shpinës dhe të kyçeve, por është jashtë rrezikut për jetën. Pa diskutim që do t'i duhet një kohë e gjatë për të rikuperuar, por nuk ka probleme për jetën, pasi ekziston patjetër edhe mundësia që mund të ketë edhe disa thyrje në disa pjesë të trupit, por gjithsesi është në kujdesin e mjekëve dhe tashmë pritet në vazhdim pra të ketë seancën në pyetje për të marrë qetësisht nga ana e policisë, pasi për këtë arsye duket se edhe nuk e kanë ngacmuar derisa të kalojë atë gjendjen e fillimit. Gjithsesi duket se rrezikun e ka kalu, nuk ka patur rrezik për jetën, për shkak por vetëm disa prej frakturave të cilat janë shkaktuar në disa pjesë të trupit për shkak të mjeteve të forta në fakt me të cilën dy vëllezërit Luka e kanë goditur. Ndërkohë, anti pa diskutim që policia nuk ka patur informacion se në banesën e vëllezërve Luka ka patur pra një shtëpibari të instaluar. Policia ka mbritur në banesën e tyre në Dervem të Fushkrujës për t'i arrestuar përsa i përket kësaj ngjarje. Por sapo kanë hyrë në banesë dhe kanë kontrolluar në gjithë pronën e tyre në Derven, janë parë dhe kanë gjetur pra sasi të konsiderueshme të bimëve të lëndës narkotike të cannabis sativa të mbjellë në vazo, çfarë ka çuar edhe në pranga edhe babain e tyre Lesh Luka. Dhe që do të hetohen, le të themi për dyja këto ngjarje, qoftë edhe për lëndët narkotike apo edhe për këtë që ka ndodhur me kuzhinierin. Pa diskutim, ndërkohë mos harrojmë të cekim që të paktën deri në momentet që flasim, policia e ka përjashtuar mundësinë e një përfshirje të Indrit Çelës me lëndë narkotike e cila është gjetur brenda banesës së tyre. Gjithsesi hetimet të vijojnë dhe patjetër që ndoshta pse jo marrja e tij në pyetje mund të nxjerrë të reja për policinë që mund të ndryshojnë edhe rrjedhën e hetimeve të cilat ekzistojnë të paktën deri në këto momente në polici. Jo, kur thua të reja, i vetmi diskutim që mund bëhet është që ky konflikt i nisur mes vëllezërve Luka dhe kunatit Indrit Çelës ndoshta nuk ka qenë aq thjesht banal për një parakalim makine, megjithatë kanë pasur konflikte edhe gjatë kësaj periudhe, po mund të ketë qenë për situata tjera. Në këtë hetim, në këtë aspekt do të hetoj policia? Në fakt, deri në momentin që flasim, duket se policia ka arritur të zbardhë vetëm për sa i përket ngjarjeve të një parakalimi të gabuar. Të paktën ky është versioni zyrtar të cilën policia pretendon deri në momentin që flasim, pasi edhe vetë njëri prej vëllezërve Luka Ernesti, i cili është i arrestuar, ka pretenduar këtë deklaratë ka dhënë përpara policisë dhe deri në këtë moment këtu jemi. Pa diskutim që gjetja e sasive të konsiderueshme të cannabis sativa të mbjella në përvazo, hedh dyshime edhe për policinë
Greqisin dhe për grupin hetimor të një përfshirje të mundshme. Por gjithsesi, deri tani akoma nuk ka një paralelizëm, pra nëse kuzhinieri ka patur ndonjë lidhje me këtë sasi apo jo, dhe patjetër që në marrën në pyetje ai do të pyetet edhe për sa i përket kësaj sasie të konsiderueshme të gjetur në banesën e vëllezërve Veluka pasi pa diskutim për te hetimeve për një ngjarje kritikisht banale që ka çuar deri në këtë konflikt jo të vogël në rrahje brutale, mund fshihet edhe ndonjë gjë tjetër, por gjithsesi deri në këto momente që flasim duhet të tregojmë të kujdesshëm që nuk ekziston një gjë e tillë pasi policia nuk ka ndonjë provë të implikimit të tyre, pavarësisht se hetimet e policisë janë gjithë përfshirëse dhe mund të përfshijnë disa vepra të ndryshme penale derisa ta arrijet atë më të besueshme dhe konkreten ku arrijet të sigurohen edhe prova konkrete. Faleminderit Sokol. Faleminderit Andre. Për para se të shkudemi në pak publicitet, vizitoni faqen e zyrtare në internet shqiptare.com.